Shoqata Dhjetare Kulturore të Mori ka vlerësuar Kasem Hysembelliun për kontributin e dhënë në themelimin e kësaj shoqate dhe si personaliteti shquar që ka kontribuar në fushën e arsimit të vlerave ushtarake dhe të medias. Shoqata Dhjetare Kulturore të Mori vlerëson personaliteti shquar i shoqatës të Mori, Zotin Kasem Hysembelliu. Si një ndër personalitetet e shquara në fushën e arsimit, të vlerave ushtarake, mbrojtjes kombëtare dhe në menaxhimin e drejtimin e medjave shqiptare, atë të shkruara dhe vizive. I emocionuar Kevin Hysembelliu, djali të ndjerit, u shpreh se dëshira e tij ishte se ky çmim të të rriqej nga jati, por në mungesë të tij, ai tha se ndihet krenar dhe me vlerësime të tilla, edhe me ndihmën e njerëzve që e njihnin dhe e donin. Por piqet ta zbuz sadopak mungesën e tij. Këtë titull, domethënë, do doja të ishte vetë baba im ta merrte këtë. Gjithashtu do e vlerësonte jashtë mase. Ne po e ndiejmë jashtë mase mungesën. Por me ndihmën tuaj ne vërtet përpiqemi ta kalojmë sadopak edhe ndihmën vërtet vlerësuar. Një figurë qytetare, një adetar që ka dhënë kontribut në modernizimin e ekonomisë shqiptare, por edhe në fushën e humanizmit është Spartak Nano. Dekoratën ja dorëzoi presidenti i Focus Media Group, zoti Irfan Hysembelliu, i cili tha se është privilegj i madh të vlerësosh Spartak Nanon për gjithë kontributin e tij dhënë shoqërisë. E ndjejnë dhe japin vlerësimin më të madh, jo vetëm ne, por edhe jashtë, për ndihmën që ka dhënë çdo skrapaliu, që ka hapur çdo derë, ka ndikuar në shumë në sistemimin e tyre dhe në këshillat që ka dhënë, dhe ai nuk ka parë primare rezultatet që ka arritur. Por shumë rezultate që ka rritur i ka shkrirë në sajtë të mbështetjes tyre. Dhe për mua është një vlerësim që unë t'jap të vlerësim që ka dhe shoqëria të mojë. Vlerësimet u dhanë gjatë një ceremonie ku u promovua gjithashtu libri Visarët e Skraparit i autorit Viktor Bakillari. Në këtë takim nuk munguan këngët dhe grupi i valëve nga Skrapari.